Një ngjarje e rëndë ka ndodhur dje ku një person ka humbur jetën derisa po trajtohej në Çekukë. Bëhet fjalë për 30 vjeçarin V. Berisha nga fshati Ruhot, komuna e Pejës. Sipas raportimeve, dyshohet se viktima kishte tentuar të vetvritej pranë varrezave të Maricit, ku ishte gjetur i shtrirë në tokë në gjendje të rëndë. Mënjherë pas kësaj ai është dërguar me urgjencë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës për trajtim mjekësor. Megjithatë, pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme të ekipit mjekësor për ta mbajtur në jetë, ai nuk ka arritur të bëjë ballë plagëve të marra. Me rast edhe ka vdekur. Vdekjen e tij për lajmin e ka konfirmuar edhe shefi i emergjencës në Çekukë, Naser Syla, i cili bëri të ditur se viktima ishte rreth moshës 30 vjeçare dhe ndërroi jetë rreth orës 18:20. Në emergjencë ka ardhur një person me plag nga arma e zjarrit. Personi ishte i lindur në vitin 1996 dhe përkundër masave që kemi ndërmarrë, ai nuk ka arritur të bëjë ballë plagëve dhe ka ndërruar jetë në orën 18:20, ka deklaruar Syla. Ndërkohë, policia e Kosovës ka nisur hetimet për të sqaruar rrethanat e plota të kësaj ngjarje, derisa pritet që në vazhdim të ketë më shumë detaje lidhur me rastin.